Këtu më lejohet që të jem edhe kategorik, nuk ka asnjë histori të tillë, çështje të tilla të kësaj rëndësie madhore natyrshëm kërkojnë cilësi politike të spikatura. Zoti Agjinasto ishte dhe është një i tillë, vetëm që ka qenë një i që shkarkuar me programin e partisë prekosh, ju kujtoni biletën në fillimet e 2013, mbas fitores, ka qenë ngarkuar nga LSI-a, dhe për në qofë se mbani më të për akordimet e programit me zotin Beqa nga partia socialiste, dhe natyrshëm në funksion të këtyre detyrimeve dhe detyrave objektive që partia ka, investon më të mirën në atje ku duhet. Në të kemi të vizet tjera, zotë e pasikim? Nuk mund të paragjykoj një çështje të tillë, pasi thash dhe njërë tjetër, gjitha vlerësimet për këtë çështje i bën për tërsinë e qeverisë i bën natyrshëm kryeministri Rama dhe kjo lëvizje si tash kishte ekzigjenca politike të tjera dhe kështu që gjitha gjërat janë natyrshmërinë e vet. Besoj sugjerim, më tep unë i shikoj më shumë se si nuk i shikoj si kritike, i shikoj si sugjerime janë në funksion të një përgjegjshmërie për të pasur për mos u vetë kënaqur, për qenë korrekt. Ne kemi sugjeruar, po nga ana e ka pasur deputet Partisë Socialiste cilët kanë kritikuar fort ministrat LSI-s, po dhe këtu nuk ka asgjë të keqe, fund fund gjithmonë nisur nga qëllimi mirë, të insistosh të përmirësohet ti përpara se sa të shikojnë kundërshtarët e tu politik. Kjo të kundërshtarët e tu politik e kanë parë shumë vonë pastaj. Pra nuk janë sot me për të lëkundur Karriga, siç është folur shpesh. Tani një nga njerëzit që ka bërë sugjerime për përmirësime që unë kam kërkuar të kjo, kam qenë dhe unë. Unë mendoni që synoj Karrigën e kërkujt? Absolutisht jo. Ja.